Në motën 1Z në sallën Boris Trajkovski në Shkup, u mbajt konventa promovuese e koalicionit Vlen për zgjedhjet lokale. Kandidati për kryetar komune në Çajir, njëherë edhe zëvendës kryeministër i parë Izet Mexhiti, u lëvdua për punën që kanë kryer si koalicion, po ashtu tha se pret fitore edhe në Çajir. Kemi sjell ligjin për përfaqësim adekuat, kemi sjell ligjin për medresen Isabeu, kemi sjell ligjin për mbylljen e kazinove. Kemi punësuar me mira shqiptar, kemi fuqizuar si asnjëherë më parë shtyllën e marrëveshjes së Ohrit, decentralizimin, prandaj po punohet cep më cep të vendbanimeve shqiptare. Bilal Kasami, kandidat për kryetar të komunës së Tetovës, tha se në mandatin e dytë do të ketë investime kapitale në këtë komunë. Mandati i dytë është mandat në të cilin e çojmë Tetovën drejt standardeve të përhershme në vend të zgjedhjeve të përkohshme. Na pret punë e madhe dhe investime kapitale, me programe konkrete dhe të detajuara, me vizion të qartë për një qytet modern, digital. Zekiria Ibrahimi tha se i kanë punësuar 2300 shqiptar dhe 700 janë të avancuar, teksa theksoi se ky është përfaqësimi i drejtë dhe adekuat. Jam shumë krenar që i ndam 80 milion euro për zhvillim të komunave shqiptare, që bëm qindra projekte në komunat shqiptare, e që tash e tutje do i ndajmë edhe 240 milion euro tjera për zhvillimin e komunave shqiptare. Fjalime mbajtën edhe zëvendës kryeministri Arben Fetai, shefi i shtabit zgjedhor Adnan Azizi, kandidati për kryetar të Strugës Mendi Qyra, kandidati për kryetar të Kërçovës Fatmir Limani, Bekim Fazliu nga Lëvizja Arbëria, si edhe Hysen Durmishi nga Lëvizja Vetëvendosje në Kosovë, që ishte si i ftuar në konvent.